Në fillim të seancës së sotme të Komisionit për çështjet e zgjidhjeve dhe emërimeve, VMRO do PMNE kërkoi që kandidatët për gjykatës kushtetues të ftohen në seancë të prezantohen dhe të parashtrohen disa pyetje. Ky propozim nuk u mbështet nga deputetët e pushtetit dhe me këtë propozimi nuk u miratua në komision. Nuk kërkojmë të thirën këtu dhe të bëjmë ndonjë intervistë, por vetëm kërkojmë tu mundësohet të vinë dhe çdo njeri të prezentohet nga 20 minuta për atë se kush është, ku ka mësuar, çfarë ka punuar, cilat janë planet e tij, ambicie dhe kapaciteti të jetë antar i gjykatës kushtetuese. Nuk ka arsye të fshihet pas biografisë ndonjëri prej kandidatëve, ndërsa të mos ftohet të prezentohet personalisht para komisionit dhe para opinionit, në emër të së cilit nesër do të miratoj vendime për të drejtat dhe liritë e njerëzit, nuk shoh pse do të fshihej nëse nuk ka diçka që ne nuk e dim. Kryetaria e Komisionit Maria Georgievska tha se nuk ka detyrim procedural që të thiren kandidatët e propozuar të prezantohen para deputetve dhe se deri më tani nuk ka pasur praktik të tillë. Ndërko, para filimit të seancës, LSDM ka kritikuar propozimet e opozitës për gjykatës kushtetues, duke akuzuar se VMRO do PMNE nuk heq dorë nga instalacionet partijake në gjyqësor. Savo Klimovski, besheden odgovornicite në protestite pred 27 april. Savo Klimovski ishte njëri ndër folësit në protestat para 27 aprilit, kur nxiste qytetarët i kundështojnë ndryrimit të pushtetit. Djali i tij, Aleksandar Klimovski, gjithashtu mbrojtës i regjimit, sot është bashkëpunëtor strategjik i Christian Mickovskit. Mëtej, VMRO dhe PMNE e propozon Rodna Zhivkovskën, e ëma e Ivan Zhivkovskit, ish lider i zgjedhur partijak i studentëve, sot kryetari i Këshillit të Komunës së Kisëllavodës nga radhët e VMRO dhe PMNE. Nga ana tjetër, partia e Majta ka dorëzuar sot një propozim ligj të ri për gjykatës kushtetues përmes së cilit kërkohet mesjerash që për gjykatës kushtetues të zgjedhen persona të cilët nuk kanë kryer funksion politik 7 vite para zgjedhjes. Predviduvame da ne može da predloži nikakov drug pravnik osven... Parashojmë që kryetari të mos mund të përpozoj asnjë jurist tjetër përpos profesor universitari, ish avokat të popullit apo zëvendës të tij, ish prokuror publik shtetror apo avokat me përvojë 20 vjeçare në mbrojtjen e të drejtave dhe lirive të njerëzit. Nga ana e Këshillit Gjyqësor të mos mund të propozojnë gjykatës themelor dhe të apelit, përkatësisht vetëm gjykatës suprem dhe gjykatës që kanë gjykuar në gjyqësorin ndërkombëtar. Deputetet nga pushteti për gjykatës kushtetues kanë propozuar prokurorin publik republikan Lubomir Joveski, gjykatësin civil në gjykatën e apelit në Shkup Fatmir Skender dhe Tanja Vasiç Bozagjeva, cila punon në Ministrinë e Drejtësisë si këshilltare shtetërore për legjislaturë civile, ndërsa VMRO dhe PMNE ka propozuar profesorët universitar Savo Klimovski dhe Rodna Zhivkovska, gjykatësin në pension Branko Sekulovski, prokurorin Todor Vitlarov, gjykatëse nga gjykata administrative Vesna Jovanovska dhe Vojislav Dimovski, prokuror publik nga Prokuroria Themelore Publike në Ohër.